Fjala ju është dhënë Zotit Berisha, siguroni që si në sallë, ju lutëm. Ju lutëm, ju lutëm, mos flasim nga vendi. Ju lutëm të gjithëve, pa dallim. Bëje, bravo. Të nderuar qytetarë dhe qytetarë, zotëri deputet, këtu po diskutohet për njërën nga pseudo-reformat me pasoja më katastrofale në historinë e këtij vendi, tashtu quajtur në reformë të drejtësisë që i preu i këputi shtyllën kurrizore shtetit shqiptar. Kjo reformë pati pasoja nga më katastrofalet për qytetar shqiptar, për shtetin shqiptar dhe për Shqipërinë. Kam fol shumë herë, por në themel të këtyre pasojave qëndron manipulimi dhe përdorimi i procesit vetingut si hanxhar politik për gjaun e shtrigave, për spastrimin e drejtësisë mbi baza krajnore, fetare dhe politike. Në këtë sallë, por dhe jashtë saj, kam paralajmëruar me 10 herë Edi Ramën për këtë katastrofë që do vi. E shpërpjek të lajduar për çdo gjë duke fajsuar të huajt. Jam përballur dhe me faktorët ndërkombëtar, sepse kam mbrojtur interesat e qytetarëve, por në mënyrë absolute, përgjegjësia totale për këtë reformë është e Edi Ramës dhe grupit që mbështeti atë. Sepse s'mund lejoj kurrë dhe të pranoj, po u përzgjodh me qëllim, përdorimi vetingut lartë poshtë në vend të atij nga poshtë lartë, përdorimi i vetingut me metodën lartë poshtë, apo top-down, është universalisht i njohur si metodë destruktive, shkatrimtare. Po një kryeministër i cili pranon që vendi i tij të mbetet pa gjykatë kushtetuese dhe gjykatë lartë, një kryeministër që pranon që vendi i tij të mbetet pa shtet ligjor, nuk ka shtet ligjor pa gjykatë lartë dhe kushtetuese, ai nuk është kryeministër. Ai në çdo variant është një përbindëshe e hedhshëm për pushtetin dhe që don të akaparoj të gjitha pushtetet, të arri këtu ku ka arritur sot me 10% pushtet, më shumë se sa që kishte diktatori fundit komunist në Europë. Cilat janë pasojat e saj? Me 10 gjykatëse, gjykatës të ri, u përzun nga drejtësia, po u rikujtoj këtu çfarë thot Komisioni Venecias. Komisioni Venecias në raport e ti thot nuk ishte objekt shqyrtimi vetimu i ki raport. Por, Komisioni konstatoi se afatet 3 javore të paraqitjes dokumentat ishin përdorë si hanxhar për të larguar njerëzit që nuk sillnin dot dokumentat për shkak se duheshin t'i mirnin dhe jashtë e tjerë e tjerë. Ndërsa të tjerëve, në kundërshtim me ligjin dhe pas një bazë ligjore, thot komisioni, u vjeshën në dispozicion muaj të tërë.
u përzun nga drejtësia, gjykatës të cilët kishin harruar, si Fatmir Hoxha, kishte harruar të deklaronte në vitin 2003, një depozit të bashkëshortes dhe e kishte deklaruar në vitin 2004. U larguan nga drejtësia gjykatës si Besim Trezhgjeva, të cilët, i cili, s'kishte deklaruar konton bankare të vajzës së tij e tëra nga rroga, e tëra nga rroga e vajzës. U mbajt famziu të vërë, që i fsheu 82.000 euro, bashkë me familje ti, u mbajt famziu të vëran, i cili, të cilit Alp Telekomin konflikt absolut interesi, i pagou 17.000 euro apartamentin, u mbajt famziu të vëran, apartamentin cilit ishtë deklaruar 93 meter, por na ishtë na doni 127 meter. U mbajt njeriu i cili me gjykat me Komision të Venecis u gjetë se shkeli kushtetutën. U mbajt Sokol Sadushi, i cili kishte bërë apartament në vitin 2006 nga një person që s'dihet ku i kishte marrë parat e blerjes. Dhe këtë apartament, ndonë se e linë të regjistruar mbi te, edhe në vitin 2012 e kishte vendosur, kolateral bankar. U mbajt Sokol Sadushi, që deklaron të dhuratën prej 20.000 euro të gjyshes për fëmit, kurse të tjerve, u kërkohej, kur gjykasja deklaronte se këto para mi dhuroj baba im, dhe i kam dhanë çdo muaj nga rroga, nuk i besoj vetëm se ishte e djathtë. U mbajt, ikë gjykatës tjetër, vilet cilit qëndron nërtur nga kunati drogës, trafikant, u përzu tjetër se s'kishte deklarua një garsonjere të vitit 94. Ky ishte disa nga aspektet e këtij aktit shëmtur që u përdor si hanxhar për politikën. Po cilat janë pasojat e vetimut sot, katastrofale? Shqipëria, qytetarë shqiptar kanë humbur të drejtën e të patru i një proces gjyqësor të ndershëm. Asnjë për jush s'keni humbur asgjë, se ju i rregulloni proceset si doni. Po pyet atë që prit 10 vjet, 5 vjet, 15 vjet, dhe që shkon në botën tjetër pa marrë dot procesi gjyqësor. Çfarë ndodhi tjetër? Shqipëria u bllokua me integrimin. 3 vite, një jo e prerë për shkak të mungesë gjykatave. Shqipëria u shndrua në headquarter-in kryesor të trafiqeve të drogës, të gjitha drogave drejt Italisë dhe Europës. Çfarë ndodhi tjetër? Nga burgjet dalin vrasën se s'ka njerëz të hapin dosjet. Unë e kam letë të them se ky apo ai deputet në hynë për lirimin e tij. Po unë e di dhe tjetër, edhe s'mund ta mohoj, se prokuror nuk ka për të hapë dhe janë me mira dosje në prokurori që s'ka kush t'i hapi më. Tani ju kërkoni, këta anije të mbytur, për të cilin shqiptarët janë shprehur, vetëm 7% e qytetarëve që marrin pjesë votime e quajnë të vlefshme reformën, të gjithë tjerë të kundra. Vetëm 24% e shqiptarëve flasin. Po çfarë bëhet më shumë me te ju? Po rasti Delina Ficos, si qëndron, a e dini ju apo jo? Pasi ngrumullua 35.000 dosje,
Delina Fico. Në emër të institutit East West, merë disa milione nga taks paguësit Amerikan. Për të shqyrtu, për të dhanë ndihmë sa përdoset. Të lutëm, Zoti Berisha, ju lutëm, konkludoni se koha juaj ka mbaruar. E mbyll tani ju. Ju lutëm, konkludoni fjalën. Jo, e më përdoj e mërë, se është një aferë madhe korruptive kjo. Dakor, për koha juaj e fjalën zëmbaroj, shpërcuat 10 minuta. Dhe ligjeve. Pra, o demokrat, që e tharë që sjeni me socialistët, dosjet tua, tua janë gjukata, ish shqyrton groja, ish groja Edi Rams, dhe ish dhe aktualisht bashkëtuosja e... Ju lutëm, koha juaj e kambaruar, fjala është për zonjën Kodheli. Ju lutëm, po jo nuk ka lidhje fare kjo gjë, ka lidhje regulorja, që nga lë 10 minuta në dispozicion. Tani, kujt i takon detyrimi që të mbaj një fjalë brënda 10 minutave? Sigurisht i takon çdo folësi, nuk i takon kryetarit të kuvendit, apo atij që drejton seancën, të kujdeset që fjala juaj të jetë 10 minuta. Po dakord, po 10 minuta, 10 minuta keni në dispozicion për të folur për këtë gjë. Nuk lejohet që të japi dikush tjetër kohë. Jo, ju lutëm, nuk do të jetë një kohë me mikrofon. Nuk është një kohë me mikrofon. Ju lutëm, Zoti Berisha, ju lutëm, mund ta lironi foltoren? Duhet ta lironi foltoren për t'i lënë fjalën një kolegi e tjetër deputete. Zonja Kodheli, fjala është për ju.